gjalda se rria jote nuk bohna! Ja dashnoria, po gruja, si t'jen kjo strap! Shama dana! Jec mu bre, aj kakardhi! Aj kako, shama dana! Basit, nga shull t'i ko! Nga shko, shko, shpejt të shpia, edhe ka pe telefoni se mga roka pe there papën, ka se që ka pohet! E ti dod! Hajt më stani, se sa sa ta rokun, si kjo e ka rëtlu dota, menja sa merë! Nga shpejt! Moj dod! Bërtit se ti, prej sontit je, shoqja, shoq, gjyksit... Ah, se të shtë qështë une, une grua jote nuk bohna, pasot të gjallë qkjo është e kumi bërtit! Qërë është ka po thëmë ty? Hala nuk u dalë birë, none, që që ti shoqja si ka dalë për para, po mërë vesh... Po bu dalë, po jetë të dashka të redin, ti që une dashuraj di këtë jetë! Ti mi le mu smanin për atë mun heq! Po jetën të shkatroj shpirtin kome ta hongër, o hajle aso! Aha, pa, dhe mu hajtë më sëmë shurdo hëpë që të më... Aj, kuku! Babi! E tash? Po presim, dhe i vjen shoqa. U bëhe tull? Artolle, tull një hinë kry. Pas e kite ja? Jo. E pse thëj që ja himbe të tullë kry kërse ki tullën? A bu dhe shte? Ja i... Zban, tullë, tulla i lepitët mirë për kry. Kështë? Nona e shoqës. Nata liqë, a? Nata liqë, nona e shoqës. Aja vjedhëm nonën. Qa e ka fletë poshtë lumin zë? Bajna e ka morë neve ojshën e vjedhëm nonën. Edhe? Edhe i thojmë shoqës, ndaq me e morë nonën, këthena e në ojshën. Na mytë, kretë, kretë, na mytë, a e disoj do nonën shoqa. O, ngam ti, muse. Tulla se si bë, shoqës, o vlo, mja ime tull se si bë, kështu që ja morën nonën. Qa me bona me të dëni që ku me gju? E quim magazin të haqeve. Po shoqë, thi! O, na je boj të dëni që. Pak pesh jeni jej! Sutka! Edhe o ne, themi. Pak e një onë me ma vjedh ljepëna! Jo, mëre, jo, qëva ljepë, po në ma në qoj me thonë se... Se qka? Po në onë në qoj për flakt me orë mja në gjyë. Ty esh me pa që tash, si tash, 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 a? Jo, mëre, po edhe baba, smut, smut. Ne mi haknu një dovë. Ljek pëtën mi ljë e baba kënjaj smut, urra, spian nga ndreqit! Dani, që qështë edhe i ljopë ju ka ikë, anë ju ka dollë. Që dhe ljopëj? O, një ljopë, se dishim a ju, ja, ja. E, po e Dani, që kemë që ljopën e kemë lidhë poshtë është të kjo magazina haqive. Hajde me rëndaqë. Pse s'ma bishit je këtë? Po se dishim dhe a ju, ja? Nime, që tash pashkaj pe këshire në ngrash dhe ljopëa. Se bës pa më rëni ju! Hajde që to, hajde, hajde, hajde! Basta e hli, fort e flok, het! Qështë? Jo mëre kur gjë nuk tha kë, po... Ljopa ju jo, se shoqën e po më herët e... Tha që eshin i ljopën temen e ka të i shetitat. Të bona i sana, tha thërëm nëse jam jo ka i. Aha, i sholas për më rëni. Pasha, shpirt në nosja. O, bire raspis, për nëse neti. Po sa gojle se ka le qëk të bojt. Momin, unë në vicit, po shpate. Me tho këtë katë unë e pomë da dërni që ka le qëk kërje. Po që ku ka ka këllica, të bojmë këllic knoqër. Ani vala me këllic, pa, hajde. Ha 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 ha